Të ashtu quajturat bomba të publikuara nga Sheqerim Ahmeti, i njohur si tashmë El Çeka, vazhdojnë të shpërndahen në internet. Në shumicën prej tyre dëgjohet zërat e Ali Ahmetit dhe Musa Xhaferit. Lideri i BDI-s sot për herë të parë foli për El Çekën, për të cilin thotë se nuk e njeh. A e njeh ju personalisht personin që thotë si? Çfarë fola, mali? Çfarë mendon ti? Ma pas ja humbi 17 vite. Unë e thash, e thash aty. Po vetëm a e njeh ju personin? Po jo, apo kujt? Ahmeti tha se nuk i dëgjon bombat dhe se më to duhet të merren organet kompetente. Unë nuk kam vesh për të dëgjuar se kush çka ka bërë ndoj shaka duke filluar që nga unë në përpërgjimet që ka ndodhur. As i kam dëgjuar, as nuk i dëgjoj, sepse këtu ka organe dhe ne kemi kërkuar le të hapet hetim, por jo të përdoren e të keq përdoren në tregun e zi përgjimet të cilat janë shit në Bit Pazar, në Sofje, Stambol, Ferizaj e Prishtin, për të parë se qa kanë folë privatisht. Bilen Sali thot se përgjimet nuk kanë bërë asnjë përçarje në parti dhe se BDI është më e fuqishme se kur. Jo, absolutisht, ju ishi dëshmitar një evenimentit mrekullueshëm, ku BDI në përvjetorin e 17 të saj dëshmon se është më fuqishme se kur dhe. E kemi diskutuar në parti publikimin e këtyre bombave? Jo, nuk kemi pas takimin kohëve fundit. Po, i mbajmë qëndrimet që organet e hetuesisë, organet e drejtësisë, duhet merren me këtë dhe ne... Mbrëm në rjetin social Facebook janë fshirë të gjitha profilet e El Çekës. Prokurorja speciale publike Katisa Janeva tha se ka kërkuar që këto përgjime të hetohen, se nga janë siguruar. Ajo tha se nuk mund të garantonë se këto bomba nuk janë pjesë materialeve të përgjuara të PPS-s. Po ne mislim neve të to e samo dadov nalog dhe se istrëgjët dhe se vidat po može dhe po hard diskot kako shto e dhe se utvërdi përvo vreme trajnje të pa se identifikuva so tije razgori pa se slushat pa se preveduvar se gleda dali se prevedeni tako da procesot te dok. Ndryshe sot Bashkimi Demokratik për Integrim festoi 17 vjetorin e themelimit të partisë, ku morën pjesë shumë funksionar dhe antar të kësaj partie.